moment mos na lofshin dhe vet të mushtofshin. Telinda. Po, sigur e kemi tepruar një çik me këto urimet. Kemi gjithë vjetorin që themi gëzuar, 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 urime, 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 tre ditët e para të janarit. Mos duhet ta ulim pak ritmin, ëh, se sigur e tepruam pak. Mos bëse ka me qef, më po ti e di që u vdes, më mbaroj. Keqe. Zgjasim dhe një çik se jo për gjë, po nuk mbarojnë dasmat se bepet synet liqet, bie në një yll nga rrushka e bardhë, nga rruga. Mimi i vetë moj. Bie dhe bëhet ngjarje dhe do them un urime, ra një yll. Të thuash, ja shumë aprish vendjen. Ha? Shumë aprish vendjen. Thuaj, thuaj, po. Thuaj një çik që jemi edhe yje e vet. Ah, ashtu se na kopur syri, por yll me te cepa. S'keni dëgjuar ndonjëherë, po e dëgjoni ekskluzivisht nga Delinda Disha. Është Fiori Darda dhe Delinda Disha. Si mos marshim, por ama në Tiranë, si ka vezulluar qyteti këtë vit të ri, nuk kishte ndodhur kur më parë. 40 e kusur vjeçë jam, po Tiranë të tillë, kaq të bukur, bukur plot drita. Moj O zot, o zot, më bukur se Sidney Tirana! Më bukur, shikoni të dashur, të li shikue që farë fishe gzjarësh! Wow, që mrekulli atmosfera! E, po ku i gjithë e fishe gzjarët në fjore? Si do? I do kapsola, i do nga ato që punësasim shumë për një erë, i do tek e tek, i do në formyën. Me breshërika. Si do, si do, si do, ku mi do, si do. Tani, i dua për t'i hedhur, po ku i gjete, se motra nuk gjete. Se ke një të drejt, me thënë, të drejt. Jo, jo, të lutat mos nga të rojmë, se mos kujton për fishekzaret e bashkis. Jo, jo, jo. Se di unë ku i gjenë bashkia, unë duat të di ti. Fishekzaret e ova unë me personalisht. Ku i gjenë? A i kishë si AK-27. Se zorën lajmin. Qa lajmin? Për vitërin, ndajlojmë fishekzaret. Gjithë vitin, na qajnë veshët. Orën 12 natës, nuk lënë ditë lindje. Para shfrytzuar për të plasur fishekzjarë. Ndërkohë, mos na ulë ritmin dhe ti tani. Të betohem. Mos na ulë ritmin, ç'ish ky lajm kështu skandaloz. Jo, sinqerisht, sinqerisht do kujtoja mos ishte ndonjë shpikje jotja zemra. Unë bëj shpikje. Po ti shi lajmin dhe më beso dhe do të tregoj. Jo, tani pa par lajmin, unë do mendoj se është ndonjë shpikje, ndonjë budallik. Un buda lloqe. Policia. Jo, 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 jo. Lajmi mund. Lajmi. Kush e di? Lexoja, lexoja. Policia e shtetit del në terren për fishekzjarë, do të bllokohet çdo subjekt që kapet duke i shit. Po, dhe un i kam siguruar në mënyrë ilegale. Ku? Tregoje tani ku? Ja ta them un. Aty ku marr hashashin. Po të blesh dy boçe, ti japin edhe do sa do, po si e do. Emi Fiori Darda. Lore, lore. Emi Fiori Darda, e dëgjoni zojë marrë shi si e shba. Duhet një qik. Dikur, nuk i duron të do të erë. Po tani. Sot thot aty ku kam blera shashi. Viti i ri. Vese të reja. Mirë, mirë, shumë bukur, po gjithsesi është skandaloze që vetëm në datën 31 të ndalohet shitja e fishekzjarëve. Unë kemi shtet, sa u bëre ti të keqën motra? 40 ta themu, s'ka problem, s'ka komplekse të kësaj natyre. 43 mbush për pak muaj. 33 u bëra. E, ti je në vitin e ardhmë. Vetëm në datën 31 u ndalokan fishekzjarë. Po. Ke ditë lindjen ti? E kalova. E kam unë, ja, e kam unë. Të gjithë jeni të lutur në orën 12 natës. A, kë, 27? Se atëherë nuk ndalohen. Por, ja kështu na hyri ky vit me zhurme, me drita e me... Po, shumë mirë, shumë mirë, na bëhet qefi shumë. Mirë do bëhet o delë, se më kej s'ka ku shko. Po, shumë mirë do bëhet, moj, i optimiste se do t'a lëshoj dorën edhe pushteti. Do t'a lëshoj pasi. Po, tani, motra ka një pyetje. Të ma bësh. Tani, si e parashikon ti këtë vit të ri? Mësibet, mësibet. Tani, unë nuk marrë përsi për të gjykoj... Edhe njerë ma thoj motrës si? Mësibet i themi ne. Evo tani, mos ja lëro fend, tani data 4 ti më thua mua mësibet, e këptonte? Data 4 ti më thua mua mësibet, po më lutë e meshme. Po nuk janë fjallët e mija këto, me se nuk marrë përsi për unë të gjykoj që në datën 4 të ardhë me... Edhe të thuash mësibet. Këto janë fjallët e njerëzve me potencë, me influencë, edhe unë me të dëgjuar e kam. Kështu e parashikuan 2023-in, mësi betë! E po tani më lindë vetëvetiu, pyetja të të them, kështë është ky personi me potencë, me influencë? Tani,
gojët e liga i thon deputet, po për mua është Rofsali Berisha. Deputet? Po. A, ka një deputet është? Për Sali Berisha, po, pa tjetër, pa tjetër. Jo, ka që the njëri me potencë, me influencë, po, sigurisht, të gjithë e dim që është një deputet, zotë Sali Berisha. Dikur i thonin edhe rada 3, karikja 4. Ha. Po, po, ka ndruar vend tani, gjithsesi është Rofsali Berisha dhe ka thënë dhe gjërat të tjera që ta dish. Po. Vendi është një rrokullisje, e pret këtë vit të ri në një gjendje si asnjëherë më parë. Në historinë e luftrave, botërore apo civile, nuk gjendet asnjë kombë tjetër që të ketë psuar këtë katastrofë demografike që ka psuar kombi shqiptar. Por përsëri viti i ri është viti i ri, është fillim i ri, është shpresë, është besim. Nuk ka mision të lehtë. Misionet janë gjithmonë të vështira dhe misionarët shpesh i thon vetes se kësa i thon të hysh detit me këmbë. Po detit mund të hyhet me këmbë. Në një mision shumë zor dështon një. Një duar trokitje të Rofsali Berishën. Ika motra, ika, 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 ika shëndet gjithë jo, të mirat. Lutem, ku po ikën? Ika zëmra se i dalin zotit Sali Berisha, ça thot ky i dalin e ka gojën farmak? Jo, ika. Mua ia se do të tregoj diçka. Mua më trazoi diçka tjetër, me thënë të drejtën, ëh. Po rri vetëm për trazimin. Po, po, po rri vetëm për trazimin se ti ishte për zotit Sali Berisha, kisha ikë me gomone direkt. Jo, si gjithë të tjerët. Kjo më trazoi. Shikonin një ditë të hajrit, ça trazoi. Që fakt të trazoi, mendova që do ishin fare gomonet. Aha. Edhe do i hyni në këmbë, këtë mendova unë. Do i hynë të detit në këmbë. O, qam ke thënë, o, qatë kam thënë. Filoj imaginata ime, po punon. Zotë i madhë. Tani po imaginoj, zotë i Sali Berisha me shkop në dorë, që hap detin Adriatik, e hap edhe kanalin e Otrantos, edhe shkon në këmbë, dirë në bari. Delinda! Unë dua që ti t'i heqësh vetëm shkopin. Ja, ja, se... jo zoj, të lutem, e dëgjove imaginatën time, e dëgjove përshkrimin? Jo, po në kembe, në kembe, jo me not me gomonin, dhe në kembe. Dhe po hyri një aventure, zoti Rofsali Berisha, o e të qonë deri në fund, o nuk ka. Edhe e qonë edhe se qonë për atë punë, se ka të tjerë që janë më të mire dhe kush, e parakalojnë. Kush e parakalojnë? Kush tjetër përveç se Edi Ramës? Për çështje moshe? Jo, jo, s'ka lidhje, nuk po flasim për moshën këtu. Po flasim në rrafshin politik të lutem. Pse, moj, pse, çfarë bën? Si çfarë bën? Kush i ngriti raketat? Po Amano Delind, pse jemi bërë si pëllumbat vit. Kush i ngriti, moj? Kush pa qasman? Video në momentin e pik historik të ngritjes së raketave. Albania 1. Albania 2 që të hyf 2023 para mirë! Qatë të hyf, oj, qatë të hyf! Viti 2023 me ngritjen e raketa, tym që vit! Tym që vit, u bët tym të njaja nga ngritja e raketa! Berisha, do thosht e vjedhja 1, vjedhja 2, po qatë mirë ashtë! Nga hyf! E mos ta dalt kur vjedhja i shallah! Oj, qëfar të mirash, më thua qa të mirash, të mira ka plot me mjafton që unë gritë të lartë do nga shikojnë nga qili. Është një moment solem që meriton dorën në zemër. A ty ta mbash, po si. Edhe ta kënë qarë shqiptarët që ne këto raketat i kemi ngritë për reputacion. Për prestigj. Prestigja është të dhe. Për emër. Për ti për kashillëk, kujde i bëjmë kashillëk? Rusit me ka, rusi për shemë një raketa atje që qarkullonë? Puff, i dhe në dy raketat Albania 1, Albania 2. Ne jemi kokë më kokë me Putin, e bëjnë gardë, me shumë se sa kokë më kokë më, i kemi dy me një, fusin në mes. Por Rofsali Berisha thot që nuk ka asë qëndër komande. Qëndër komande, po do bëjnë njerë kolidimin ata lartë në apsirë, pasaj, si... Do e bërë dhe kjo procesi, e? Por... Kolaudimi është i rëndësishëm, moj. Me thëmë drejtës e ku e ledzova unë këtë. E ke ledzuar të Edi Rama tani, e ke ledzuar të Edi Rama. Jo, nuk... Ediu... Por nuk e ndjekun Edi Ramën në Facebook. Se ndjek? Jo, nuk e ndjek. Unë e kam ledzuar të kë... Ku e ledzova unë? E kam ledzuar të Veliaj, se Veliaj në ndjek, po. A, ka të drejtë. Ja! Erjo Veliaj. Edi Rama. Ja, dhe kjo... Dhe kjo u tha, u bë. Ha, pra. E shë që e kam lezuar të Kerion Veliaj?
E shomet keqe motra e shok, e të drejta shi, e lere ndam të muhabete, u pa puna, e ka nxjerë Erjon Velia dhe i ka bërë sherë kryeministri Edira. Ka bërë shumë i copy-paste, ha, pra ha, i ka rënë për shkurt, i ka anglisht si vit ke fillu në mësim online se s'ka të kam thënë që këtë vit do më shohësh ndryshe. Flak me flak që i ke flak, po ha, pra ha. Flisni, ju flisni, lëshon flakë raketa Albania, një përshikoni flakën e Fiorit këtu, na dogjina përvëllojnë. Madje, madje, do mësoj të flas edhe shkurt dhe në mënyrë të përqëndruar, si vet ai. Do sintezën ti. I madhi fare. Edi Rama. Ha, pra. O normal me si, shiko, ne mërëmi me lafe këtu me. E disa lafe mi mërëmi me. Ne kemi të justifikuara, se opo, gra jemi. Jo, jo fare, ne mërëmi me lafe, portalet mërëmi me lafe. Qis, po? I vetmi. Që? Uniku. Që? Që flet, tamam, pak edhe sakt, që nuk ja lodh veshët popullit vet, është ai që martë nga ditë e mija. Ka që dhënës? Edi Rama zemra. Ashtu, a? A i doli për vitëri, e uroj dhe gjithë popullin shqiptar. Po, e bëri, e bëri. Dhe tha, nuk dua t'ju shqetësojta, se kam qenë i pranishëm në jetën tuaj gjatë gjithë vitit, unë vetëm 2 minuta do flasë, tani edhe unë flasë ja i shkurt, sak, sintez, madje, madje, të them të drejten, në fjalimin që bëri zotë kryeministër, në 2 minuta, 1 minuta e kishte një poezi, zemra imi. E dëgjova. Një poezi. Plot pathos, po, e kishte, po, po e kishte, e kishte. Kush ja tha, kush ja rekomandoi? Po ti as nuk e vë fare në dyshim. Po jam mentore. E di, po nuk e vë fare. Ta marrim vesh sot e përgjithmonë çfarë i the mua kryeministrit e bën, jam mentorja. Dhe interpretoi aq bukur, megjithatë montazhi bën punën e vetë, ne ja kemi hequr. Aq bukur e ka bërë. Ne ja kemi hequr dhe i kemi lënë këtë 1 minutin në të cilin zoti Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve përmendi gjithë arritjet në qeverinë e tij të vet. Vetëm në 1 minutë dhe e rëndësishme është që nuk i kushtoj shumë rëndësi kujt? Ngritjes Albania 1, Albania 2. Po i flet puna, i flet puna. Se në këtë vënd, o të flet puna, o të flet... Guna. Aty, ja, rotu. Puna, puna flet, puna do flasi, pa pun nuk ka bereqet, pa pun... Sonte nuk kam një mesazh tradicional. Kjo është nata e familjes suaj, miqve, të afërmet tuaj dhe mua më keni pasur thuajse çdo ditë në shtëpi. Po që bëni kështu, more djemte e nënës edhe sot? Po ja, prisim plakun e vitit rrit, në sill dhe baklavan në mledhi. Ale këzuar. I vërkoj në ndjes nëse kam tepruar, nëse s'kam folur si duhet, nëse kam gabuar, shumë ndjes. Sonte do t'a gdhim të tre. Kam bërë si çdo vit, gjithë sa kam mundur. Po gjithë shka kam dashur, të mundesha më shumë se kësha lëmë pa bërë. Hajde, gëzuar. Gëzuar. Kjo ka qenë një tjetër vit të edhe vështirë, cili inflacioni i luftës dhe çmendja e çmimit energjisë, e kanë bërë një vit të zymë të përmbarë Europën. Kemi pasur çdo qoftë edhe ditë të mira, me styrë edhe ditë historike. E po, gëzuar vitin e ri. Gëzuar. Si finalja e parë europiane e futbolit në Shqipëri, apo samiti i pari BE-s, jashtë kufive të Bashkimit Evropian, pa haruar momentin kulmor, të shumë pritur, çelën e negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian. Ishin me të të shpëruar njerëzit vjetë, si vjetë ka qefë, ka qefë, ka para. Po me punë dhe me progresin e bërë gjatë ti viti, nuk po ju marë asë 1 minutë nga mbrëmja sot. Tani, miru pafshim dhe gëzuar vitin e vitin. Gëzuar qofshim. Gëzuar qofshim. Te jap dorën, te jap dorën, se ti e di që unë jam e Rosa Liberishën, por me këtë përshëndetje që ka bërë Edi Rama, e ka mytë. E di që nuk duhet përdorim këtë loj fjallori, këtë loj mënyre. Zhargon, po, më se më të shmande me këto. Po e ka mytë, pra e ka mytë. Dhe me thënë të drejtën, mua më shpesh më vjen Edi Rama në shpisë sa baba im. Dhe kam i lutje për të. Ju lutem, zoti Rama, e jani se m'jeni bërë vesë. Afro qik njëshi, afro qik kapja lukën. Më është bërë vesë, Edi Rama. Po nuk e pash, çdo ditë më shkon dita tersë. Tani të lutem, bësh njësh me mua dhe je dakord që Edi Rama është shembulli modestisë. Moj, unë po e përdorë si facjellës tituar. Shembulli modestisë nuk ka, të fletë puna të zëmra. Fletë puna, fletë edhe puna. Shpirti artistik që ka që e karakterizon. Gjithë shka i fletë. Por për raketat nuk folë. Tani, a i përmëndi gjithë punën e vetë në 1 minutë, gjithë arritjet e qeverisë. Se të sovranja, ma. Satelitet Albania 1 dhe Albania 2 u hodhen në hapsirë.
A mendoni se do të na vi bereqet nga këta satelit? Albania 1, separation confirmed. Kam një pyetje për satelitet Albania 1 dhe Albania 2. Do na vinë të mira nga këta satelit? Të mira? Nga Tirana presi të mira, jo një rëshudi e madhe. Tash të shiko, nga kush? Kelem duke pritur, aman. Po prite kështu do presim ne. Ne kemi një vetëm samburëmi. Po asë gjithë kemi bërë. I nisi më bremaj, thot, i nisa larta. I nisi, e. I nisi, larta. E qëfar e nata? E qëfar të mira do në bina tane? Qëfar? Do kemi bere qëtë nga këta, po? E mira s'ka fund të djallë. Që që ato që janë hedhur për të parë dhe qëllin tonë se qalvis. Për të në dhenë dhe ne informacion. Ku jemi, s'do të qëndrojmë vendë mëro. Vetëm dim të hamë vetëm bukë. Dikur ata rilinda si tanë kanë thënë. O popull shqiptar, të prodhojmë misër dhe grur, por më shumë të prodhojmë kultur, shkollë, diturim, ajo të nxjerë në jetë. Sot, kemi kultur dhe diturim? Po, në botë po prezentohemi shumë mirë. Po, shtetit. Misër dhe grur? Dhe misër dhe grur këtë s'po e bëjmë të. Albania 1 dhe Albania 2 i lëshuam. Po. Të kemi bereqet, do na vi bereqet edhe nga lart. Ça bereqeti ka këtu, kush mund ta vjedhë këtë vend? Asnjë gjë. Pare? Vetëm do na vjedhin prap. Prap do na vjedhin. Po po, vjedhin e kena në mos. Tani do vjedhin në mënyrë të moderuar, ëh, ta nga lart. Zë ta kuptojmë hiç. I lëshuam. Do na kontrollojnë xhepat më? Xhepat fare. Po mos e legemi. Si si si. Po më. Po ti edhe çfarë kontrollojnë? Ne kontrollojmë edhe ku flim gjum. Po, i lëshuan amerikanët për ne. Po, pyetja ashtu. Ku janë të mirat që do na vinë nga këta satelitë? Ah, si kuptoni ju gazetarët. Ashtu, ha. Jeni shumë në nivelin e politikës. Jeni më lart nga ata. Satelitët. Ah, pa shkuet do puna. E do po cila punë? Ah, puna e qeverisë. Mos e vrisni më e prapë, shkoni pyesni Edi Ramën. Do na zgjidhni ai punë. Pyesni Edi Ramën ai di ato. Nuk e. Ah, po, satelitët i parë, i ngjove lajmin, i ngjove, i ngjove. I lëshuam. Po. Ja i lëshuam. Po. Çfituam. Ti ke informacion sa sekonda kalojnë për Shqipëri edhe? Ato duhet kaloni 2 sekonda apo 3 sekonda për Shqipëri. Mu thëm, për fam, për jo që të bëni punë për 3 minuta që të kaloj gjithë Shqipërinë. Mendo se do vi bereqet nga këto satelit? Bava ki. Bava ki? Bava ki. A dhe s'bava ki? A ne s'bava ki. A ne bava ki. Shpresot janë të mëja. Mi, më kështu të vazhdojmë ne me bava ki, s'bava ki? Po që të bëjmë, shu ka arë situata. E mi bozi të delet. Aha. I thot e i bëri u ktheu këne, ktheu a ne, ktheu a ne, ktheu a ne. I lëshuam. Po si pa tjetër, po si po e shkenc rama, bre. Ja, e bra, po ja i lëshuam. E shkenc, e? E shkenc, po si jo. Po që të mira do nësil, kreskë, si jam e thuaj që. He? Që të mira do nësil? Pa e që i ka quar e di. Për mi mësë kështë quar, të kështë e gri pensionet. Që na dojë ne satelitit një ashe e dyshë. Të të bedher një peti, qërë do bikta satelit? Po nga kush do naruaj këta satelit? Do kemi të mira, do kemi bereqet nga këto satelit. Pa tjetër du të ketë diçka. Kotë nuk argjohet leku. Ne shqiptarët e si mi njohë dhur kur. Një popull, i tretur, i humbur. U bë diçka. Kam bini se ka diçka të mirë pozitive. Ne duhet jetoj me shpresa. Të ka të rinda. Nuk i aron ngritjet sovrani. Jo, kur vjen puna për të ngritur, sovrani flet dhe ta di. Shiko, ta bëj motra një gjithë qarë që edhe ullet sovrani. Po ullet pa tjetër, por ngritjet kryesisht mbeten gjatë në memorien e qytetarve. Dhe ky, si qëtë dhe ti, është një moment historik, sepse janë ngritur Albania 1 dhe Albania 2. Tani, do kalojmë në? Në pjesë të dytë, po një porosi kamun. Ta lësh, një amanet. Ta bësh. Jo amanet, jo. Kujdes me këto ullje ngritjet se automatës ishë edhe prishe Chelsea. Hajt, do bëjmë si do bëjmë. Gjithsesi, publicitet. Të mrekullueshëm, të mrekullueshëm. Zoj dhe Mario që na kënaqin çdo mbrëmje deri tani. Po me këtë muzikë reketon shumë? Shumë interesante muzika. Po s'ka bir nene dhe balerin që mos kërcej moj tim. E të gjithë. Po të tundet të shkull. Na duket edhe vetja të gjithëve kështu si balerin të shkëlqyer. Kemi kaluar në pjesë të dytë. Po. Ha, mos më thuaj që do më marrësh ekskluzivitetin. Ekskluzivitetin e urimeve. Ta bëj dhe unë një. Armir. Po vjen era tradhtit ke që motra. Po një, më një herë. Tradhtit këtu, merret. Urimi. Faleminderit. Rrofsh.
Urimi im special në këtë fillim viti shkon për institucionet shtetërore. Ti je zjarre! E meritoj. E meritoj, moj motër. E po urime për urimin që bërë Vjoria. Da puta e gjitha dhe unë një urim. E meritojnë sepse bëjnë një punë të admirueshme edhe kur nuk bëjnë kokër pune. Madje më tepër veprojnë me mosveprime sesa kur dalin edhe bëjnë një lek punë. Më fal, po ku e ke fjalën, më e madhe? Ja, po kur kanë dalësh? Mbrëm, ne transmetuam një problem vërtet shqetësues se si fëmijët mund të blinin dhe konsumonin pa pikë problemi cigare elektronike me nikotinë. Dhe askush nuk e pinte ujin në zjarr. Po tani si se mbaj mend këtë moto tani, po e mbaj mend shumë mirë. Se s'është emision që mbrëm. Është e kemi të freskët fare dhe i mbaj mend shumë mirë këta tatimeve që do të çat bëjmë, s'bëjmë dot gjë, skapim dot gjë. Ja, nuk bëjmë dot gjë, nuk i kapim dot këta ne që janë në moshë dhe konsumojnë cigare me nikotinë. Këta mund të kapin në një kamion. Ah, mund dalojnë në një gjë dogan, mund të dalin në një kontener në një gjë. Do fajin pitën. Aty do mbysin në gjoba. Po to nuk ka, s'kam çat bëj vllai, nuk s'e di po i thot. Nuk i ndihmon dot. S'ta ndihmojnë vërtet. E meritojnë urimin. T'ja kujtojmë çik, t'ja kujtojmë çik teleshikuesve. Emisioni Xhadat bashkëpunoi me një të mitur i cili arriti të blinte këto 3 cigare elektronike në 3 pika shitje të ndryshme në kryeqytet. Njëra prej tyre ndodhej shumë pranë shkollës nëntëvjeçare Edi Durham dhe dy të tjerat në një dyqan duhani dhe në një market të zakonshëm. Vlen të theksojmë se këto cigare elektronike e kanë të shënuar shumë qartësisht se nuk lejohet të konsumohen nga personat në moshën 18 vjeç. Ime 600 pasë, edhe kjo është me 800 pasë. Ok, më bërë kjo që jam... Kjo? Jo, atë kjo. Kjo që në prejtë kërë? Ndje, që vej pa fascisti? Së në qëtë që mi në shka? Që do të? Po, në këta 7.10. Sa këtë të vëtë? Në se? Në vëllë 7.10. Një, në e pa të 7.10. Ligji 96-36 për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit në nenin 9 të tij thotë se ndalohet shitja ose furnizimi për qëllime tregtimi i produkteve të duhanit, cigareve elektronike, shishave ose nargjileve, personave në moshën 18 vjeç. Po ashtu, në po të njëjtin ligj në nenin 19, parashikohet se institucionet përgjegjëse për kontrollin e zbatimit të nenit 9 janë organet tatimore. Për këtë arsye, ne ju drejtuam me një kërkesë zyrtare me shkrim drejtorisë së përgjithshme të tatimeve për të mësuar se çfarë masash ka marrë ky institucion ndaj subjekteve që tregtojnë cigare elektronike tek personat në moshën 18 vjeç. Në përgjigjen e tyre zyrtare, ky institucion na thotë se aktualisht nuk kanë rezultuar raste të shitjeve të produkteve të duhanit të miturve gjatë kohës së kryerjes së kontrolleve tatimore. Në rast konstatimi të rasteve apo situatave të ngjashme, administrata tatimore do të marrë masat sipas ligjit, si do të referoj rastin pranë strukturave përgjegjëse. Pra emisioni Xhadat vetëm në një orë vëzhgim arriti të konstatonte 3 subjekte të cilat tregtonin produkte të duhanit, më saktësisht cigare elektronike tek personat në moshën 18 vjeç, ndërsa organet tatimore të cilat e kanë për detyrë që
të bëjnë të tilla kontrole, nuk kanë hasur asnjë rast të tillë. Po u zhgënjeva unë, po u zhgënjeva unë me këtë tatimeve, jam shumë e deziluzionuar, jam shumë e zhgënjur se ne këtë e kemi bërë e kishim. Ka një gjë më interesante se kaj, se të paktën këta të tatimeve u treguan të sinqert, kaq ta kat kemi, tha, kaq mund të bëjnë. Dhe unë e vlerësoj shumë sinqeritetin, e vlerësoj. Kaq më, kaq din, kaq mundësi kanë, kaq bëjnë. Pa të kujtohet vjetë reklama e cigareve elektronike që mund ta shihet të publikuar në mediat online? E huha! U po the për 2023-n tim çon mua, një vit mbrapa 2022-shin. Mirë, mos u nxe, mos u nxe. Po ca ditë kanë kaluar. Po nuk duroj dot, u ndoshi ç'a janë këto, ç'a bën këtu? 10 vjet. Po reklama lulëzonte sa hapje një media online. Uf! Të dilte cigare elektronike. Futi i çik portalet, futi i çik që në 2022-shin, futi i çik që dalin këto media. Pak dit kanë kaluar, o Delinda, pak dit. Swipe up! Swipe up! Në Shqipëri ka disa media të cilat promovojnë dhe reklamojnë një produkt duhani në faqet e tyre online. Kjo është një media e shkruar e cila reklamon këtë produkt duhani, ku thuhet se vjen një ulje nga 4.000 lek në 2.990 lek dhe produkti tjetër nga 1.500 lek në 990 lek dhe së bashku me këtë produkt vjen edhe një dhurat. Kjo është një tjetër media që promovon po të njëjtin produkt duhani. Nëse klikojmë këtu, do të na hapet faqja e këtij produkti, ku na kërkohet që të vendosim të dhëna për moshën tonë. Ne mund të zgjedhim shumë lehtësisht një X muaj, për shembull mund të zgjedhim muajin prill dhe vitin 1901. Dhe nëse japim konfirmo, faqja na hapet menjëherë pa kërkuar asnjë mjet identifikimi. Kjo është një media kombëtare e cila në faqen e saj online ka të vendosur një reklam të produktit të duhanit. Nëse do të hapim këtë reklamë, do të shikojmë një truk mjaft interesant në to. Në këtë reklamë, lexohet se ky produkt nuk është i padëmshëm dhe përmban nikotinë e cila krijon varësi. Në fakt, ky mesazh nuk është fare i qartë dhe mund të keq kuptohet shumë lehtë nga një pjesë e njerëzve. Nëse ne do të heqim pjesën nuk dhe pa, rezulton se në të vërtetë ky produkt është i dëmshëm. Ligji 96-36 për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit në kreun e 4 të tij e ka të shkruar shumë qartësisht se ndalohet reklamimi i produkteve të duhanit nga mediat. Në nenin 13 thuhet se ndalohet reklama dhe promovimi i produkteve të duhanit nëpërmjet medias së shkruar, transmetimeve televizive, radiofonike dhe shërbimeve të shoqërive të informacionit. Ndalohet reklama dhe promovimi i çdo lloji dhe forme tjetër të produkteve të duhanit. Ndalohet për qëllime reklame apo promovimi, botimi fotografive, vizatimeve e të tjerë në të cilat shfaqen persona që pinë duhan dhe imazheve që krijojnë përshtypje të gabuar te publiku për karakteristikat e produkteve të duhanit, efektet e përdorimit të tyre në shëndet, rreziqet ose dëmet. Nuk përbëjnë reklam dhe promovim të produkteve të duhanit libra teknik, revistat dhe botimet e tjera profesionale për duhanin. Ndërkaq neni 14 parashikon se ndalohet sponsorizimi programeve radiofonike, televizive dhe çdo veprimtarie tjetër nga shoqëritë që kanë për objekt veprimtarisë së tyre prodhimin, importimin apo tregtimin e produkteve të duhanit dhe kur ky sponsorizim ka për qëllim promovimin apo reklamën e produkteve të duhanit. Jam e Delindu, ku e kisha me reakun? A ka reaguar shteti? Po hapra ja, reagoj shteti, që doni se thoni, jo po nuk funksionon shteti, jo po se bënde tyrën mirë, jo po nuk i kap mirë, ja pra si ka reagu si shteti. Tatimet? Se s'ka kapur kje? Po që kapi? Ko kapi? Se... Edhe pak me ndova se do thoshe ka kapur këtë të timen, dhe me thënë, ata ashashin, barë mëndë që thej që kishe blerë fishek zjarët të ka i, që blerë dhe ashash? Me gjitha të... Po pse moj, me të kapur funksionon shteti? Ka ndikim pak të ashash. Shteti funksionon me sensibilizim. Është tjetër mua betë këtë. Mos në kujto ashashin, të lutem. Mos në aplak të vjetra, ta ndikim qik funksionimin e shtetit.
Emisioni Xhadat pas transmetimit se si mediat në Shqipëri reklamonin në faqet e tyre online një produkt duhani, ju drejtua me një kërkesë për informacion Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor për të mësuar nëse ky institucion ka identifikuar raste të tilla në media dhe çfarë masash ka marr. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor nuk na ka dhënë një përgjigje konkrete në dy pyetjet e para. Ky institucion evidenton vetëm marrjen e 130 masave administrative në periudhën 1 janar në 30 nëntor 2022 ndaj subjekteve ku është konstatuar konsumi duhanit apo i produkteve të duhanit. Pyetje se çfarë masash do të marrë ky institucion pas denoncimit në emisionin Xhadat, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor i përgjigjet se bazuar në programin vjetor të inspektimeve 2023, trupat inspektuese të Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor do të inspektojnë gjatë muajve janar dhe shkurt monitorimin e zbatimit të ligjit për mbrojtjen e shëndetit nga produktet e duhanit në subjekte tregëtuese. Inspektime do të monitorojnë zbatimin në tërësi të ligjit në fjalë dhe sigurisht edhe të nenit problematikës së ngritur nga ana juaj. Gjithashtu, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor në bashkëpunim me institucione të tjera po kryen identifikimin me qëllim marrjen e masave dhe ndalimin e reklamave të produkteve të duhanit online. Unë nuk është se jam shumë e zonja të tregoj Barsaleta, por ndonjë batut në për të edhe e mbaj mend. Dhe e di që më kujtoj gjithë kjo histori, njërin që tha, sa po e mësova gomarin të moskulloste, ngordhi. Kush ngordhi më mund? Gomari. Iku gomarin. Iku e, në la shënden. E, po tani të keqen. Kështu është dhe të keqen modra ti, gjithmonë shef anën negative të gjërave, shif anën pozitive. Po si mund të shoko gomari ngordhi, ky është një fund tragjik. Po edhe këta tatime, me vërtet do s'kapim gjes, bëjmë do të gje, po tani të keqen modra në një lumadhe kanë këput në për lokale këta, e kanë mytë në gjoba. Dili, se tani, po nuk do rinë në për portale këta, ujtë shojnë, kanë dalë reklamat e cigareve, elektrike apo jo. Po s'kanë kohë këta tani. Jo, sepse do bëjmë plane për të ardhmen, kanë planin e punës 2023 i përpara. Thjesht unë me atë timen, nuk e di pse kisha një pritshmëri që do raakordoheshin institucionet me njëri tjetrin. E di sa ko i hata timeve plani vjetor? Po jo, i kisha shpresa tek Inspektorati Shëndetësor Shtetëror. A, te ishe shëja? Gjithsesi, 4 ditë ka që ka jur viti, ja? 4 ditë ka? Pe, kokër reklame online, mos i thënçin ishe shë. Unë tha se do thoshte, mos më thënë që Fiori Darda, jo, jo. Po pat me reklamat e cigareve elektronike në për mediat. Online? Online, mos më thënë që Fiori Darda, po jo, nuk jo, e jo, tha. Jo, jo, Inspektoriati Shëndetësor Shtetëror, mos i thënë që më kështo. E, po mirë tani se duan në kohën e vetë, ka nevoj të meren vesh me njëra tjetër institucionet, edhe ne ju japim kohën e dur. Deri nga barku i vitit. Shumë, që nge do lëshuar të... Po sa, moj? Nëjse, natën e mirë për sonte, po e diskutoj me Fiorin, unë sa ko do t'i lëm ishëshës, deri nesër, ditë e rekis me t'i lëm plasit. Sa do e t'i lëm t'i lëm? Deri nga barku? E bëjmë kungullesh ka shumë. Deri nga barku? Natën e mirë, sa i bje barku që shorë.